Pistati dhe Margarita kanë luftuar bashk, kanë dekur bashk, janë varrosur bashk. Tre gjera. Margarita është varrosur 5 herë. Është varrosur për pare, ka varrosur shatarët e Gosës. Dhe i ka mbuluar dhe ka bërë lutje hoxha i fshatit. Nuk e dite, janë shqiptarda, do t'ju bëj dënimin e parë. Të nesën, është varros policia kuestura e Kavajit, që bëjt dokumentat, ku ka qenë një përfaqësues edhe nga familje Soj i Tutulanëve, që ka qenë jurist në atë kohë dhe kanë marrë, janë bërë, që bënë autopsinë e tyre. Është varrimi i dytë. Varrimi i tretë është bërë në Berat në vitin 45 këtu, motër dhe vëlla. Varrimi i katërt është bërë të varret dhe dëshmorëve ku sot janë estat e kësaj Tutulanë. Varrimi i pesë i Margaritës është në varret dhe dëshmorëve në Tiranë. Pse të ndahet motra me vëllan, ata lanë, luftuan bashkë, ata vdikën bashkë, ata varrosën bashkë. Prandaj takon Beratit, o Margarita të vijë në Berat, o Kristaqe të vete motra atje në Tiranë.